Pas kemi një surpriz nga lartë për qiftin ton bukur sot, dhe surpriza vjen nga gocat e Gjani Çevairit për qiftin. Me qënë se ata nuk dove këtu, dhe ju pas jetë një surpriz. E uroj qiftin i jetë lukëtor dhe të gëshidohen e qiftin. Kjo surpriz nga gocat e Gjani Çevairit.